cilat janë të rënda për këtë dom. Kthehemi, kalojmë te grupi i historive të bukura. Tre histori të bukura, tre momente të lumtura që Lela Përnaska ka kaluar në jetën e saj. Qofse i kthehem i historisë jetës sime, është moment kyç, udhimi im i parë, dalja ime e parë nga Shqipëria, në atë kohë izoluar totalisht, se bëhet fjalë për vitin 89, kur unë shkoja për të parë në Paris, ku fitova një bursë për të kryer studimet e mia atje, dhe emocionet e forta të përballjes me një botë krejt tjetër që ne as nuk arrimim ta imagjinonim dot, dhe jo më ta kishim prekur. Unë i përjetoj dhe në këtë moment i shoh sikur më ka ndodhur, sikur janë të freskta në atë, do me thënë, kulturë dhe në atë qytet aq dinamik, aq të zhvilluar dhe drita dhe Champs-Élysées, kur i kam parë për herë të parë, ngelen të patjetërsueshme edhe sa herë që mund të kem shkuar ose mund të më jepet rasti për të rikthyer në atë qytet, në atë vend që më fali jo vetëm kulturë, po më fali gjithashtu edhe një ori shumë nevojshme për punën time. Momenti tjetër i bukur? I tjetër nuk besoj se një nën mund të tashmangi momentin e sjelljes në jetë të fëmijës saj. I mbir, ka lindur po në Paris, dhe mund të them që është një nga momentet e madhrishme që çdo nën, çdo prind dhe çdo baba, çdo familje përjeton me ardhjen në jetë një fëmije. Kujtoj një qast që ishte shumë i veçant, sepse kësha marrë dhe ti me ama ty në ato ditë që të ma asistante, se sigurisht lindja parë, dhe në një nga maternitetet e Parisit, kur e solën Fjordin basi e këshin pastruar dhe veshur, erdi me atë veshjen, me paliqetat, tashi që i kemi shumë zakonshme. Por, në atë kohë, bëhet fjalë për vitin 92, do mos për ti me amë, ajo ishte një moment shumë befasues, se tha, si do të ama ishim suar që i lidhnim fëmit, dhe më tradita shqiptare ishte që i bënim kalamaj të kulaq me ato veshjet e asaj kohë, dhe një veshje e lirë, me pamër, ta bëri shumë efekt, dhe që sidomos reagimi saj, i imi shumë pak, dhe Joni edhe i babaj të Fjordit, po jasa ishte jashtë dhe zkonisë kërë shëkua, se ishte frikë, si mund të ambaj, se ishte një gjë krejt ndryshe nga që ishim mësuar në breza, do me thënë në prindri tanë, për ti majtër fëmijë. E, se ka të shuar në ndërko, kora tani, për rritet e fëmive, mënyra, mundësira që janë, sigurisht. Dhe jemi tek ngjarja e tretë e bukur e jetës Lela Përnaskës. Po e lidh me karrierën këtë tretën, sepse kam pasur rastin që të fitoj besimin e njerëzve për të zgjedhur dy herë përfaqësuese e tyre në kuvendin e Shqipërisë, dhe pata fatin që t'jem kandidate të dy agarat e mia në lagjen time, ku jam litur rritur me breza, dhe i shpreh një njohje shumë thellë gjithë mbështetësve, votuesve të mi, që me votën e tyre më kanë besuar të jem përfaqësuese e tyre, dhe jam përpjekur në maksimum t'i përgjigjem, po edhe në qofë se s'kam arrit të bëj si duhet në një nga angazhimet e mia, i kërkoj shumë djes, dhe i falenderoj dhe i uroj të gjithve një sa më të mbarë, sa më të sukseshme dhe sa më të shëndetshme. Shumë e bukur, të bukur edhe këto tre histori që ndave, ndërkohë unë duat kujtoj edhe njëherë librin e Lajla Përnaskës, pikërisht Antistres, Vullos sekretin e jetës pas stres, tashmë të shpërndarë në për librerit e Tiranës, për të gjitha ta që duan a kënë si një manual të përdorimit, të përdiqëm për një jetë, për një stil jetese, të shëndechëm për jetuar sa më shëndechëm, për jetuar sa më gjatë për një jetë më cilësore dhe të bukur. Të falendrë shumë, Lajla Përnaska, që ishë sot përne. Falendrë dhe sukseshe. Në këtë moment do cilëdim rubrikën e videove virale që kemi përgatitur për ditën e sot.